Përshëndetje nxënës. Sot së bashku do të punojmë tema pjesë leximi kompjuteri, ripunim i faqes së abetares. Artani dhe Tea janë motër e vëlla. Të dy së bashku shkojnë në shkollë dhe mësojnë shumë mirë. Për të kryer mësimet dhe detyrat, u nevojitet shpesh të kërkojnë informacione të ndryshme. Për këtë, ata kërkojnë libra, revista, pyesin edhe prindërit. Prindërit gjetën një zgjidhje. I morën fëmijët dhe shkuan në një dyqan me pajisje elektroshtëpiake. Kërkuan diçka të veçantë. Mendoni çfarë? Pasi blen gjërat e domosdoshme, kaluan tek pajisjet elektronike. Atje blen një kompjuter. Artani dhe Tea blen kompjuterin e ri për të përgatitur si duhet mësimet e tyre. Kompjuteri është një pajisje elektronike që ruan dhe përpunon të dhënat sipas një liste udhëzuese. Ai ka disa pjesë. I shohim ato? Disa prej tyre mësuesi i ka paraqitur në tabelë dhe bëjmë emërtimin e tyre. Ekrani shërben për të parë. Tastiera dhe miushi janë ushqyesit e kompjuterit. Në tastier janë të vendosur tastet, të cilat kanë numra, shkronja, simbole e të tjerë. Me miushin dërgojmë komandat. Truri ruan dhe përpunon të dhënat. Kompjuterin ne e përdorim për shumë funksione. Edhe ju, besoj disa, e përdorin atë. Nëse jo, do ta mësoni edhe në klasat më lartë, në lëndën e informatikës. Kryejm veprime të ndryshme me kompjuterin. Çfarë bëjmë? Shumë gjëra. Le t'i shohim ato. Me kompjuter luajmë, vizatojmë, shohim filma dhe foto të ndryshme. Në kompjuter dëgjojmë muzikë. Kërkojmë informacione shumë të rëndësishme për mësimet tona. Blejmë gjëra të ndryshme, veshje, bileta e shumë të tjera, por dhe flasim me anë të kompjuterit. Të gjitha këto gjëra kaq të rëndësishme do t'i bëj edhe Artani me Tean me kompjuterin e ri. Atëherë, sot së bashku me mësuesen do të punojmë tekstin e bukur kompjuteri i ri. Këto pjesë letrare kanë një përmbajtje shumë të bukur dhe mesazhe shumë të vlefshme për të gjithë. Le ta punojmë së bashku pjesën kompjuteri i ri. Titulli është Kompjuteri i ri. Pjesa është e ndarë në copëza më të vogla, të cilat ndryshe ne i quajmë paragraf. Shikojni me vëmendje dhe shohim që pjesa jonë është e ndarë në tre paragraf. Paragrafi ka një ose më shumë fjali dhe tregon një pjesës të ngjarjes. Të gjitha së bashku, kur mblidhen, formojnë të tërë. Le ta shohim dhe ta lexojmë së bashku këtë pjesë të bukur. Kompjuteri i ri. Artani me Tean blenë një kompjuter të ri. I pari punoi në kompjuter Artani. Kur u ra tasteve 4 plus 4 baras, pa në ekran 8-ën. Në ekranin e kompjuterit, Tea pa. Mot i mirë, natë me re, temperatura të larta. Me kompjuter, ata mësojnë për librat, motin, malet, pemët, lulet për tërë botën. Ne do ta lexojmë edhe njëherë së bashku. Pasi e dëgjuat leximin tim, tani duke dëgjuar leximin do të bëni shoqërimin me gisht të fjalëve që shqipton mësuesja. Kujdes, gishti të vendoset poshtë çdo fjale, me qëllim që leximi të jetë i sakt. Fillojmë së bashku. Kompjuteri i ri. Artani me Tean blenë një kompjuter të ri. I pari punoi në kompjuter Artani.
kur ura tasteve 4 plus 4 baras pa në ekran 8. Në ekranin e kompjuterit Tea pa mot i mirë, natë me re, temperatura të larta. Me kompjuter ata mësojnë për librat, motin, malet, pemët, lulet për tërë botën. Së bashku me mësuesen le të punojmë nga një pjesë se cilën në veçanti. Ndalemi tek pjesa e parë, ose ndryshe si që e mërtuam më parë, paragrafi i parë. Para se ta punojmë atë, do ta lexojmë dhe do të kemi parasysh disa rregulla gjatë leximit. Të respektojmë shenjat e pikësimit. Kur kemi pikë, bëjmë një pushim më të gjatë. Ajsa të mendojmë 1, 2, 3. Kur kemi presje, bëjmë një pushim më të shkurtër. Sa të themi 1, me mend, koha, që do të ndalojmë ne për ta bërë leximin tonë. Do të kemi parasysh dhe intonacionin, që është ngritja dhe ulja e zërit, nuancat e bukura që merë gjatë leximit për ta bërë atë më tërheqës dhe më të bukur. E lexojmë edhe njëherë pjesën e parë. Artani me Tean blenë një kompjuter të ri. I pari punoi në kompjuter Artani. Kur ura tasteve 4 plus 4 baras, pa në ekran 8-ën. Përgjigjuni bukur për pyetjet që do t'ju drejtoj mësuesja. Cilët blenë një kompjuter të ri? E dhamë përgjigjen. Artani me Tean blenë një kompjuter të ri. Kush punoi i pari në kompjuter? U përgjigjet? I pari punoi në kompjuter Artani. Çfarë veprimi bëri me tastet Artani? Artani ura tasteve 4 plus 4 baras. Kujtojmë nga matematika, çfarë veprimi matematikor është ky? Ky është veprimi i mbledhjes. Kur mbledhim dy mbledhor, çfarë gjejmë? Gjejmë shumën. Atëherë, cila ishte shuma që Artani pa në kompjuter? E gjetëm, ishte teta, e vërtetojmë dhe tek përgjigja jonë. Tetën e pa Artani në kompjuter. Pra, në kompjuter ne kryem edhe veprime matematike. Vazhdojmë me pjesën tjetër. E lexojmë, kujdes më ndiqni me gisht, po çdo fjale që shqipton mësuesja. Në ekranin e kompjuterit Tea pa. Mot i mirë, natë me re, temperatura të larta. Cila punoi në kompjuter? U përgjigjë, në kompjuter punoi Tea. Çfarë informacioni po kërkonte Tea? Tea po kërkonte informacion për motin. Pasi e kërkoi atë në internet, lundroi në internet, çfarë përgjigjesh mori në ekranin e kompjuterit? I gjetët? Si ishte moti? Moti ishte i mirë. Po nata? Nata ishte me re. Çfarë temperaturash e shoqëronin motin në atë moment ku po kërkonte informacion Tea? Temperaturat ishin të larta. Më thoni pak, fëmi, kur janë temperaturat e larta? Në cilën stin të vitit? Në stinën e verës, temperaturat janë të larta. Po në stinën e dimrit? Në stinën e dimrit, temperaturat janë të ulta. Shohim me kujdes në këtë pjesë shenjat e pikësimit që janë përdorur në të. I butëre, në këtë pjesë kemi dy shenja të reja pikësimi që nuk i kemi hasur më parë. I emërtojmë ato, dy pikat dhe thonjësat. Këto dy shenjat këtu quhen dy pika. Dy pikat përdoren gjithmonë pas fjalëve të autorit, që do të thotë autori ka dhënë mendimin, shënimin e tij. Dhe në rastin tonë kemi në ekranin e kompjuterit Tea pa. Vendosen dy pikat, sepse pas dy pikave, me njëherë fillojnë fjalët të cilat duhen të riprodhohen të sakta pas një ndryshim. Me njëherë pas dy pikshit, cilat janë fjalët që riprodhohen të sakta pas një ndryshim? Janë mot i mirë,
natë mere temperatura të larta. Ku i kemi marrë ne këto fjalë të riprodhuara pas një ndryshim? Në ekranin e kompjuterit ku i pa Tea. Ky ishte përdorimi i dy pikshit, që do të thotë me një herë pas dy pikave fillojnë fjalët të cilat riprodhohen pas një ndryshim. Shenjat e tjera të piksimit kush ishin? Përveç dy pikshit edhe pikës, kishim thonjzat të cilat ne sot po i shohim për herë të parë. Thonjzat përdoren kur brenda tyre fusim fjalët e një personi, apo të marra diku nga një libër apo diçka tjetër, të riprodhuara me saktësi pas një ndryshim, ku ne as shtojmë fjalë apo shkronja, as heqim fjalë apo shkronja. I riprodhojmë me saktësi dhe fjalët e marra nga kompjuteri janë futur brenda thonjzave pas një ndryshim. Këtë gjë e mësuam ne në këtë paragraf. Kalojmë më tej në paragrafin e fundit, në pjesën e fundit. Me kompjuter ata mësojnë për librat, motin, malet, pemët, lulet për tërë botën. I gjithë ky paragraf nga sa fjali përbëhet? Ky paragraf përbëhet nga një fjali. Nëse mbaron në fund ajo, mbaron me pikë. Çfarë mësojnë fëmijët në kompjuter? Ata mësonin shumë gjëra. Për çfarë? Për librat, motin, malet, pemët, lulet, për tërë botën. Cila është shenja e pikësimit, e cila është përsëritur disa herë në këtë paragraf? E zbuluat? Shenja e pikësimit e përsëritur disa herë ishte presja. Presja përdoret kur paralajmëron një numërim, që do të thotë, janë disa fjalë që numërohen njëra pas tjetrës dhe ndahen me presje. Çfarë po numërojmë ne në këtë rast? Ne po numërojmë gjërat të cilat mësojnë fëmijët në kompjuter. Dhe ato janë librat, motin, malet, pemët, lulet, për tërë botën. Sot mësuam përdorimin e dy pikave, përdorimin e thonjzave, përdorimin e presjeve, bashkë me përmbajtjen e bukur të pjesës son kompjuteri i ri. Do të më thoni me kujdes, pse po studiojmë kaq shumë për kompjuterin? Se është një pajisje të domosdoshme, që na shoqëron po thuaj se të gjithë në jetën tonë. Por njëkohësisht, sepse dhe kjo fjalë ka në trupin e saj shkronjën t, të vogël të shtypit. Ka shumë fjalë brenda tekstit tonë që e kanë këtë shkronjë në trup. Ju lutem, gjejini ato, ose disa prej tyre. Besoj gjetët, mësuesja ua ka shënuar ato në këtë grafik me dy shtylla. Në shtyllën e parë, kemi shënuar fjalët me të të madhe të shtypit. Në shtyllën e dytë, kemi shënuar fjalët me të të vogël të shtypit. Cilat janë fjalët me të të vogël të shtypit në shtyllën e parë? Tean dhe Tea. Është emri i vajzës. Emrat e njerëzve shkruhen me shkronjë të madhe. Në tekst ne kishim edhe fjalën temperatura, që është shënuar me shkronjën e madhe. Ju do thonim, nëse temperatura nuk tregon as emër njeriu, as emër vendi, nuk është një emër i veçantë. Në rastin ton është përdorur me tën e madhe sepse fillon fjalia. Në shtyllën e dytë mësuesja ju ka shënuar fjalët që janë përdorur me shkronjën t në trup, të gjitha. Artani është përsëritur dy herë, e kanë shkronjën t në mes. Kompjuteri, një herë, kompjuter është përsëritur tre herë, ndryshimi është se lartë kam baresën një, poshtë nuk e kemi. Fjala ndryshon gjatë përdorimit të saj në fjali. T, tasteve, fjala 4 është përdorur dy herë, tetën, kompjuterit ndryshe nga fjalët lartë, asaj i shtuar dhe një të në fund. Mot, shkronjët e ka në fund, natë, në mes, larta, në mes, ata, në mes, librat e ka në fund, motin e ka në mes, shkronjët, malet e ka në fund, pemët e ka shkronjët në fund, lulet shkronjët në fund, fjala tërë e ka shkronjët në fillim, dhe fjala botën e ka shkronjët në mes.
i zbuluam edhe fjalët të cilat në trupin e tyre tek tekstin kishin shkronjën t. Pasi e lexuam pjesën së bashku, pasi e diskutuam atë, pasi pam dhe përdorimin e shenjave të piksimit, zbuluam dhe fjalën me shkronjën të, le të shohim se ky tekst i bukur a u kuptua nga ne? Arritëm ne ta kuptojmë përmbajtjen? Atëherë, së bashku do të qëmtojmë, do të kërkojmë brenda tekstit ton, çfarë na ka thënë ky tekst ne? A i gjejmë dhe ne veten brenda tij? A mësojmë dhe ne diçka të bukur prej tij? Të gjitha këto ne na i mëson harta e ngjarjes. Ashtu siç kemi hartat që na shërbejnë si mjet udhë rrëfyes dhe udhëzues për të parë dhe gjetur në të vende të ndryshme, oqeanet, detet, lumenjt e shumë gjërat të tjera, harta jon na bën të gjejmë në pjesën ton ato gjëra që kanë të bëjnë me përmbajtjen e saj. Harta e ngjarjes mbështetet në 6 pyetje të rëndësishme, të cilat janë pyetjet që fillojnë me kush, ku, kur, çfarë, si dhe pse. Mbi bazën e këtyre pyetjeve, ne ndërtojmë pyetjen në lidhje me përmbajtjen e pjesës sonë. Dhe mësuesja kërkon që ju t'i përgjigjeni bukur, por gjithmonë me fjali të plota. Pyetja e parë është, kush bleu kompjuter? Besoj jeni të njëjtit mendim me mësuesen, Artani dhe Tea blen kompjuter. Ku i shkruaj më numrat dhe shkronjat? Përgjigja është numrat dhe shkronjat i shkruaj më në tastier. Kujdes, mësuesja ka përdorur fjalën shkruaj më, që do të kemi përfshirë edhe veten tonë. Ne nuk jemi personazh të pjesës. Po pse kemi përdorur ne shkruaj më? Sepse ne e gjejmë veten në këtë pjesë, edhe ne jemi përdorues të kompjuterit. Kur e pa tetën Artani në kompjuter? Si mendoni në ç'moment? Moment? Artani e pa tetën në kompjuter pasi u ra tasteve 4 plus 4 baras dhe ekrani me njëherë nxori shumën tetën. Vazhdoj më tej, çfarë bëri Tea në kompjuter? Tea në kompjuter kërkoi informacion për motin. Si e kërkoi ajo? Ku? Në ç'ë mënyrë? Duke lundruar në internet. Vazhdoj më tej. Si i marrim informacionet në kompjuter? Informacionet në kompjuter i marrin duke lundruar në internet, duke kërkuar atje ato gjëra që janë të rëndësishme dhe të domosdoshme për ne. Vazhdojmë më tej. Pse nevojitet kompjuteri? Rikujtojmë nga fillimi veprimtaritë ndryshme që bëheshin me kompjuterin. I dham përgjigjet? Kompjuteri nevojitet për shumë gjëra. Për të kërkuar informacionet. Tjetër, për të lundruar në internet për këto informacione, për të dëgjuar muzik, për të bërë blerje të ndryshme, për të luajtur, për të shkruar, për të vizatuar, për të bashkëbiseduar me të tjerët që nuk ndodhen pranë nesh, e shumë veprimtari të tjera të rëndësishme. Por puna me kompjuter është sa e bukur, por ka dhe ajo vështirësitë e veta, ka dhe ajo rregullat e veta, të cilat ne duhet t'i kemi kujdes gjatë punës dhe përdorimit të tij. Në lidhje me këtë, mësuesja ju jep disa këshilla të cilat duhet i keni parasysh ju edhe prindët tuaj. Le t'i lexojmë së bashku këshillat të cilat kanë të bëjnë me përdorimin e kompjuterit. Këshilla për nxënësit dhe prindërit. Rrisni madhësinë e shkronjave për të mos patur dhimbje koke. Kur shkronjat janë të vogla, na lodhin sytë. Lodhja e syve na shkakton dhimbje të kokës. Këshill tjetër, hapni dhe mbyllni sytë shpesh herë. Na ndihmon sepse syri ynë lodhet. Atëherë ne duhet që shikimin ton, çepallat tona, t'i mbyllim shpesh herë me qëllim që shikimi të jetë i qartë. Në çdo 20 minuta të pushojmë, të largojmë sytë në një distancë të paktën 20 hapa larg, me qëllim që të shplodhim shikimin tonë. Sytë të jenë paralel me ekranin. Sytë paralel me ekranin janë të domosdoshëm sepse nuk na lodhin. Ekrani nuk duhet jetë as poshtë nesh, as në lartësi mbi kokën tonë, as majtas dhe djathtas. Largësia nga ekrani të jetë 50 deri në 70 cm. Kur është më afër, drita e fortë e ekranit na dëmton shikimin. Kur është më lart, kemi vështirësi për të parë më mirë.
fëmijët nuk duhet të lundrojnë në internet pa praninë e një të rrituri. Kjo është shumë e domosdoshme, sepse mund të ndodhin gjëra të padëshiruara. Vazhdojmë më tej. Nuk duhet të qëndrojmë për më shumë se 2 orë përpara kompjuterit, sepse dëmtojnë shëndetin tonë. E para dëmtojmë shikimin tonë. Kemi dhimbjet e kokës, na shkakton dhimbjet e shpinës. Muskuj tanë qëndrojnë pasiv, qarkullimi i gjakut vështirësohet. Atëherë, qëndrimi më i gjatë se 2 orë është i dëmshëm për shëndetin. Prandaj, të qëndroni më pak se 2 orë përpara kompjuterit. Vendosni një program që ndalon lundrimin në internet për të rritur. Prindërit duhet ta instalojnë në kompjuterin tuaj këtë program dhe ju jeni të sigurt gjatë lundrimit në internet. Pasi folëm për kompjuterin, pasi mësuam çfarë ndodhi me Tean dhe Artanin me kompjuterin e tyre të ri, si mësonin dhe punonin ata me të, pasi diskutuam dhe mëtej për përmbajtjen e pjesës sonë dhe morëm dhe këshillat, besoj se informacioni për ju ishte i mjaftueshëm. Mësuesja ju falenderon dhe ju përgëzon për gjithçka që ju më ndoqët gjatë kësaj ore. Faleminderit.